20 racat e maceve të ndaluara në mbar botën. 2. Macea, një shoqëruese e dashur dhe e sinqert, është pjesë e familjes son. Por a jeni të vetëdijshëm për racat e maceve që janë të ndaluara në mbar botën? 3. Bengal, një kombinim i leopardit të bengalit dhe maceve të zakonshme, Bengal është një racë e ndaluar në disa shtete të SBA-s si dhe në Australi. 4. Savana, kjo racë, e krijuar nga përzierja e servalit afrikan dhe maceve të zakonshme, është ndaluar në shtete të ndryshme për shkak të natyrës së egër. 5. Chaosia, kjo është një tjetër racë e maceve e ndaluar në disa shtete të SBA-s. Ajo është e njohur për përmasat e mëdha dhe sjelljen e saj të egër. 6. Karacal, kjo racë është ndaluar në mbar botën për shkak të natyrës së saj të egër dhe agresive. 7. Mace e zi, të gjitha racat e maceve të zi janë të ndaluara në disa vende për shkak të supersticioneve dhe frikës së tyre. 8. Maine Coon, në disa vende, kjo racë e maceve është ndaluar për shkak të madhësisë së saj. 9. Scottish Fold, kjo racë është ndaluar në disa vende për shkak të problemeve të shëndetit që shkakton në mace. 10. Spoons, kjo racë e maceve nudo është ndaluar në disa vende për shkak të problemeve të lëkurës që shkakton. 11. Singapura, kjo racë e vogla dhe e butë është ndaluar në disa vende për shkak të natyrës së saj të egër. 12. Munchkin, kjo racë e maceve me këmbë të shkurtra është ndaluar në disa vende për shkak të problemeve të shëndetit që shkakton. 13. Lykoi, kjo racë e maceve që ngjason me njeriu lupo është ndaluar në disa vende për shkak të natyrës së saj të egër. 14. Cheto, kjo racë e maceve që ngjason me qitën është ndaluar në disa vende të botës. 15. Kaumane, e njohur edhe si macea thaj me sy të ndryshëm, kjo racë është ndaluar në disa vende. 16. Tifanie, kjo racë e maceve është ndaluar në disa vende për shkak të madhësisë së saj. 17. Mace persiane, kjo racë e maceve është ndaluar në disa vende për shkak të problemeve të shëndetit që shkakton. 18. Ragdoll, kjo racë e maceve është ndaluar në disa vende për shkak të natyrës së saj të butë dhe të qetë. 19. Burmese, kjo racë e maceve është ndaluar në disa vende për shkak të sjelljes së saj të egër. 20. Peterbal, kjo racë e maceve pa flok është ndaluar në disa vende për shkak të problemeve të shëndetit që shkakton. 21. Kjo listë e maceve të ndaluara nuk është e gjithë përfshirëse. Ndërsa disa prej tyre janë të ndaluara për shkak të natyrës së tyre të egër, të tjerat janë të ndaluara për shkak të problemeve të shëndetit që shkaktojnë. 22. Para se të adoptoni një mace, është e rëndësishme të bëni hulumtimet tuaja dhe të siguroheni se raca është e lejuar në vendin tuaj. 23. Kujtojmë që të gjitha maceve u duhet dashuri dhe kujdes, pavarësisht racës së tyre. 24. Dhe në fund, macea është më shumë se thjesht një kafshë shtëpiake, ajo është një mik i vërtet dhe pjesë e familjes. 25. Kështu që, pavarësisht se cila racë e maceve që zgjidhni, kujtojmë që të jeni të gatshëm të jepni kujdes të duhur dhe dashuri për ta. 26. Të gjithë duam të kemi një mik të tillë në jetën tonë, por duhet të jemi të sigurt që jemi në gjendje të japim atë që ato kanë nevojë. 27. Përgjegjësia e të pasurit një mace nuk është vetëm në të mbajtur atë të shëndosh dhe të lumtur, por gjithashtu në respektimin e ligjeve dhe rregullave lokale. 28. Nëse jemi në gjendje të plotësojmë këto kushte, atëherë mund të gëzojmë praninë dhe dashurinë e maceve tona pa ndonjë problem. 29. Kujdesi ndaj maceve kërkon një përkushtim të vazhdueshëm dhe është një përgjegjësi që duhet të merret me seriozitet. 30. Maceve u duhet një mjedis i sigurt dhe i ngrohtë, ushqim i shëndetshëm dhe aktivitet i rregullt fizik dhe mendore. 31. Ato kanë nevojë për kujdesin dhe dashurinë tonë të përhershme, dhe në këmbim ato na japin shoqëri, dashuri dhe gëzim. 32. Në përfundim, pavarësisht se cila është raca e maceve, të gjitha kanë nevojë për dashuri, kujdes dhe respekt. 33. Dhe kujtojmë, macea është më shumë se thjesht një kafshë shtëpiake, ajo është një mik i vërtet dhe pjesë e familjes. 34. Shpresojmë që ky video ju ka ndihmuar të kuptoni më mirë se cilat janë disa nga racat e maceve që janë të ndaluara në mbar botën. 35. Dhe nëse jeni duke planifikuar të adoptoni një mace, mos harroni të bëni hulumtimet tuaja dhe të verifikoni se raca e zgjedhur është e lejuar në vendin tuaj. 36. Dhe mbi të gjitha, mos harroni të jeni të gatshëm të jepni kujdes të duhur dhe dashuri për mace.
37, përgjegjësia e të pasurit një mace nuk është vetëm në të mbajtur atë të shëndosh dhe të lumtur, por gjithashtu në respektimin e ligjeve dhe rregullave lokale. 38, maceve u duhet një mjedis i sigurt dhe i ngrohtë, ushqim i shëndetshëm dhe aktivitet i rregullt fizik dhe mendore. 39. Ato kanë nevojë për kujdesin dhe dashurinë tonë të përhershme, dhe në këmbim ato na japin shoqëri, dashuri dhe gëzim. 40. Faleminderit që shikuat këtë video. Shpresojmë që ai ju ka ndihmuar të kuptoni më mirë racat e ndryshme të maceve dhe ligjet përreth tyre në mbar botën.